Gjermania është shndruar në vendin më të debatueshëm nëse do ta mbështesë apo jo Shqipërinë në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Deputeti gjerman i CDU-s, Mark Hauptmann, është në anën e zërave pozitiv për vendin tonë. I come to the conclusion that this is a good process for the European Union. Unë dal në konkluzionin se ky është një proces i mirë si për Bashkimin Evropian dhe për Shqipërinë, për të dhënë një vizion të qartë që ne duam Ballkanin perëndimor dhe Shqipërinë anëtar të Bashkimit Evropian në të ardhmen. The path is very long. It's a bumpy road. Kjo është një rrugë gjatë dhe e vështirë që do të thotë se duhet të vëmë theksin tek agjenda e reformave për ta bërë këtë një udhtim të suksesshëm drejt BE-s. This is a successful road into the EU. Deputeti Hauptmann, i cili është njëkohësisht edhe antar i Komisionit të Çështjeve Ekonomike, por edhe i Komisionit të Politikës së Jashtme në Bundestag, është i ndërgjegjshëm për debatet brenda Bashkimit Evropian. Megjithatë, në konvështrimin e tij, Shqipëria është në rrugën e mbarë të përmbushjes së reformave. Seeing this reform agenda, Duke pasur parasysh këtë agendë reformash, unë jam i mendimit se ne duhet të fillojmë procesin e negociatave me Shqipërinë. Unë do të këshilloj kolegët e mi në parlamentin gjerman të grupit tim parlamentar që të fillojmë procesin e negociatave, sepse ky nuk është fundi i agendës së reformave, por fillimi i reformave. Kolegë të grupit tim parlamentar dhe kolegë të tjerë të parlamentit gjerman kanë vizituar Shqipërinë. Të tjerë do të vinë në javët e ardhshme për të parë nga afër se si është zhvilluar Shqipëria dhe si qeveria i qëndron agjendës së reformave. Deklaratën deputeti gjerman e bëri pas takimit që zhvilloi me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla.